Jemi në qytetin e këngëtarës së madhe, Vaçe Zejla. Kështu ju këshyrë sa bukur po dokni. Shumë simpatik, të tret. Letrat të mirat pas kanë do. A i tu fitua të hup? Kam hum. A ke hum? Një fakt është që këtu është kurorëzu Skënderbeu. A, këtu është kurorëzu. Ja, ma një. Je një nga të vetët që të ndjek me një pasion për një mërë. Patis këtu shumë. What? Sa po do me ti prej? Nesh? Në zero? Ua! Moja dur! Apo lexoni shumë libra? Oh. 4 libra ndik. Tu e kam gjetur. Jo,